po të ngjeron, nëse një femër do ishte e lidhur, do donte shumë mashkullin fjalë, ta do të thoshte që ndoshta më vonë nuk e di se çfarë do bëj, ti do e besoj apo jo? Lidhje me mu. Dhe shi përja bojë më pëjtën, s'po kërkoj përgjishë nga ju tjere. Ajo femë është e lidhme. Pa, ti propozonë, sa dhe ti e pëlqenë, dhe dhe thotë që tani për tani për shumë në du ma ti, dhe më vonë nuk e ditë, shofë, në që se ti më pëlqenë më shumë. Dhe më thonë, kur tapet koha, unë të lidhë me ty. Se shi përgjë të mirë i këtë. A bëja? Ha? Kur tapet koha, dhe lidhë me ty, A, mi në kohë me djeli se mund, për vishë me rruba që kutra dhe ajtë të kohë. Në qështë i dashur jo, dhe ishte asë kushe, jo, qështë të njëfë njërije, njërije thjeshtë, sa i vlerë shumë të? Qështë të ishte njërije thjeshtë? Nuk është njërë, së është publike, kjo mështë është të? Dhe se se ndryshonë një gjë. A, nuk është në bërë paja. Qështë dole përgjigje vetëm të shtrejnë pak nga mesi, se përgjigje të kam shumë keshë. Qa më e bukur, më e mjërë që ke boti për shok në gusht? A ke njëni, të flesë të manë, a ke njëni, e pëtën, rëshpirë, bo fjerë për një dali. Pa. Rëshpirët, i folë, shkua të kua më kojë, që dërë që me bojë sonës për me qitë, që nuk delë ishë për shpirë, ishë aty me. Nësë mund të më shumë me jorë, me dole bletë si marë, me kry nevojë të vetëm bletë që ma unë shumë. Veç me. E ishte më zitë shumë, dhe kishe bërë 6 muaj e shumë. Po. E duhet të mu më ikë për Italis, me djekë Italis. Po. Ka me evokatën si bërë, me a tha, kam frikë se ishe njërës tjerë, ishte mërë. Shumë të vetë, ishte për të qeshë. Po, se njërë vetë ti në mësëm që... Ishe vështë kë kishte dollë. E thë të evokatën si, kam frikë se fushin mërë. A tha se thatë fjallë, mire të mërë. A tha se thatë fjallë. Si me thënë, e thakorat një mëtë, një mëtë gjithë për dite, në kohë të rëtënë dhe shkjo ka kemë Belgjikë. Po. Si kam, kam tërkë për Italisë. E kam në dzirë nga Italia. Po. Nëzë i dashë do të thoshë shoferë, do të bërë shoferë, do të bërë shoferë. I dashë, i fejurën, shoferë. Do të bërë shoferë. Shoferë në që kuptim? Ke pa shoferë autobuzit? Shofer, makinë. Po, si me që do të trakete? Taksista. Jo, ma jo, di jam shpakinës dit. Po ti, mama, diti, apë si s'di. A, diti 5 makinë, ke patente? Ka, mama, kam 4 vjetë me patente. Falsë, se di shëmë. A, për të ashtë që i le bërë në lëndaj, në dyshat dhe gjullet me një kipë. O, veti të dalë, prate. Wiii! Ajde, tomer, ajde. Wiii! Ajde, tu, Allah, zbët, dalaveri, tu. Bënë dalaveri, lejtë. Shëf mi, fitusja... Dojshë letrat nga poshtë. Fitusja dole a unë sa e dore, a? Pa. 7 pikon. Një mojë dhe atë doli fitusja, shëf? Jo, ishte 10 pikje tani. Pa, pa, 10 pikje. Teke shë nëj pikë dhe. Pa, asë një në presi tani, se s'ka dalë asë një i pare. Dojtë me pre, ta mund të... Oke, në në pijë që fillim! Dojtë me pre, 4, ja, i bikë ti të shi 4. Dojtë me ndate vetja, i pari është gjoj. Ka në letra që atore, ka kjo degenerume. Ma e marja petë të të të. Qa fadi që i kom më pa. Bo, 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 të të mërë të reshit orë në gjerë. I kanë bletë të dy e të. Po normal e këta dy bashkë. Jam shumë, shumë, shumë. Këta dy të dalaverë të tu. Qa pa amin në natë të, qa ka? Qa për lotin të shetë bisho? Jo më teke teke, Allah, se cilin shetë. Po lotin me 5 veta? Jo. Shut up.
Palak. Ulepat, ulepat, ngata. Ulepat, ulepat, sabre. El son, el son, el son, el son. Crowd theater. Dhe të dyja, dy, 4, 5, 6, 7, 8, përbal me djalin, ju të dyja, përbal me djalin, po, o, po, njërës ka djalin, po, prej me të dyja, unë të dyja, ka dhe për në zhushit të të zhë, i ka shku me i me i, në të dhe për shumë, në jeve, në jeve, në Thank you.
gotta hear me go help. I really do need your help. Listen, baby girl, I ain't got a motorboat, but I can float your boat. So listen, baby girl, put your little dose of dope. Hey, yo, stop it. Jam ashtutha, unë e kom giri, jam, e kom emrin ashtu. Zëmë që të njohë të dhe giri me ashtuni, dhe se. Ajo që ishte. Pas e në lëmë mes rrugës, shukur. Gjitha të njerës atë më shqipëshin mua, dhe. Unë e mund se pas të përnë bërë. Pikë mërë, dhe të vishër të shpia. Ku i ke shpinë, ja këtu afrë, dhe. Vi, dhe shumë pas në lëve. E i ku zari në lëmë mes rrugës. Qa domë, dhe. Dhe ma apë kishte u bom bujnë djerës, si kledëlla gjitha të njerës, e du. Në voja fajtë, po e gjitha të mërë. Ashtu pranua, dhe dhe prit. Ja. Ka pranu ka jo. Ciao, ciao. E du. Se ku iki tani, ima të më shtetë. E, gjitha të vena, si kledë. Iga dhe plave, ja lopë që të mirë. E, i, por. O, hajt. Plemë s'ka lëve për lafe. Kom do ikë, se makinë të da. Jo, mi të ta, pranë dhe të prukë. Nga pëtërria? Ne! O gjë! Ka di tre cipër! O! U që vesh parë! O gjë! Gjë! Në o që e tru u minë! Nuk më dilë të shpesh! Se ta në mua petë se rëzishtë! Jo jo, po nuk dilë të! Po një më nuk dilë të shpesh! Po ty mi ka gjithë kam kap duke mblet ka në oqe mi! Po! Po është puna i një meri! Meri në pak e mi mblet ka në oqe unë! Për në rojë, pra na e ka vojë e minë të unë i të vogël, ka në gjerë. Ti në mund shkeshën, se ne kina karotë, ne kina riparu, di e kina riparu. Po në rëmë, po në rëmë. E kina me tre rota, e kina me bagaj mbrapa. Po pra po se citoj Barack Obama dhe ju gabelet vazhdoni. Po që është da për zotin. Po ka lionë ri, që ka e minë mirë. Kam dhe unë një kartë që ka e minë gazi. E për qaj e për do t'jetë kalinë? Kullota ndë i lartë nga lagja ime. Kalion mirë jam, edhe i të mëshu vratur mëshu nga matë të dyve. U më rëvës lesin. Bo... E bërë të gëmë. Po, ashtë pëjtë e prëndë ti. Po, që s'ta go bërë, së shtemë. Mjerda, po se përdojnë ti, prënda edhe unë të këtë dhe me të njëtë më nëjë. Përdojnë ti atë këtë. Parë absolutisht më së mështë të bëshë. A, më vizet e këtë. Okej, në fa. Do fare me më fa. Më fa, më fa, nuk të asë fare. Okej, në regu. E me atë tjera dhe? Ja, me se duke të atë tjera. Vaj, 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 Kemi të tjo për në sërpimë në drejë, në spishe për kohë. Së tre, të hejta qimë.
Kështë zemë, e së më vërzit ala, e që ashtë i bitë sa për ditë, asre. Po rrë mi që da të jështë tekst në asarovi në erba. Jo, s'ka bi. Po në shkja, kje kafe? Po mëna s'ka më, kam të kostumët. Po ishte vesh me një së të ka fudit, të të shkja së lëgjë. Ma ti më ka të shkja. Së lëgjë atë. Në ka vazhë dryshë shkojnë dy e bu. Javën tjetër, e bitë të rinjë atje. Edhe vjen një këte, një higën. A ti do të rënë dy për herë. Kupton, një nga atje do vi këtu dhe një nga këtu do shkoj atje. Po për këtë po them unë. Po edhe një del ngelim tre veta pse. Këtu më ena. Po mbase nuk shkon më te kafazë ndrysh. A po? Na dhe këtë ja. Nuk e di se do bëhet. Kom qef me pa dhe kafazë në ndrysh. Për zdo më kam bë fiksim. Unë kam qef të shkojnë ato dy atje. Plazë grushti. Cilo të ato? Ato dy. Vëtëzien atë që... Vëtëzien atje. Na, të kam qef. Kurse kjo së më pëlqes, ka pëlqes që fillin. Po e zonë së nduk me isën. Me atë. Si? Si. Tip komplet ndryshë. Shumë e lastumë. Kominatën, shumë femë e lastumë. Zdi që është që më ta e nejtë të të vëtoj më shtu, unë dhe më hajtë më, unë dhe vëtoj është të. Shifë e bëjtë, do më dhe si pas në vëtuje, për e rëbë. Tipe dhe lastumë, nuk kom qefë. Për dhe javën e pak unë pyte në muaj, e dishtë në që është lastumë. E dime, më e dime. Ta më në lastumë, në bërë. Jo, kjo këtu, au këtu. Dhe se në dikom të femë, për kërë vlajë, që një pakë, pak i gishtë të zeshë, dhe i gjoj vohë, u. Pa. Se ka, nuk e ka kalu të mom jetën ajo, si që, si që duhet me kalu. Se me të mira për herë, e botë gjdo kush, për ajtë bëjtë keqën. Edhe mental të dyë, kjo përërë dhe me adhen gjinavje. Berojë dhe sotë vepët. A, dhe, është shumë aktive, këtë. A, dhe, a. Nuk është shumë aktive. Ki ishte rast, pos... Pra ne thëmë, të vingotësë me dy menje, pa. Zhvena njuna shumë me i menje. Pa. Pike kam da menje, pa. Të, o, po, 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 o. Të vi me frikë, pa. Në kokë gjithë me frikë. Që kur dojë hajnë e njëri, pa. Këtë farë. Në këtë kam gjefti, kështë nga këto dhe dy, shifësha ja dhe, po, e disa, nga përshinë që janë, janë dhe dy, kështë. Po, këtë glajnë, ma dille e lidhme, edhe bo këshu. Ta. A? Pra, a bi. Në është fema, po. To që se kanë, ta mom. Po, së që, nuk është gjë ma dille, po. Nuk është gjë, ja. Êshtë, se dhe, shifë. Ke pati se kalë që vetën dhe shimë funfarë. Ka qenë e mirë për Zotin të shohësh fotot e vogëlë. Ke pati se foto që ka? Ishtë një imet e një imet verë. Ishtë e Allah. Ishtë e veshët të me funë. Êshtë nështë është. Vitit 2009, falenderoj të gjithë të ftuarit që kanë lënë ndoshta festat të tyre në përshtëpi dhe kanë ardhur këtu për të na nderuar dhe për të bërë pjesëmarrës në spektaklin më të ndjekur të vitit në News 24, Kafazi Art 6. Atëherë vini re banorët e mi të dashur, sot kemi tre rregulla të reja dhe më dëgjoni me vëmendje. Rregulla e parë, që nga kjo javë
do të jenë në televotim të gjithë konkurentët, edhe ata që ndodhen brenda kafazit të ndryshkur, sepse duke filluar që sot do të fillojë të funksionojë kafazi i ndryshkur. Pra, për kafazierët e ndryshkur nuk do të ketë asnjë lloj imuniteti siç ka ndodhur deri tani, por mund të përfundojnë në balotazh dhe të përjashtohen njësoj si banorët e kafazit të art. Rregulli numër 2. Çdo javë, duke nisur që sonte, do të shkojnë në balotazh 3 konkurrentë edhe jo 2. Dhe rregulli numër 3, duke nisur që sonte të gjithë konkurrentët, edhe ata që kanë dalë në balotazh, mund të votojnë për të vendosur konkurentin që duhet të lërë lojën. Automatikisht të dy kafazierët e tjerë që mbeten, pastaj do të kalojnë javën që pason në kafazin e ndryshkur dhe do të marrin pjesë në lojë që aty ku janë. Pra do të jenë në konkurim që të gjithë kafazierët, duke filluar që sot. Banor? Po. Sapo ka mbritur zarfi me rezultatet e javës? Geri, publiku nga shtëpia, ka vendosur që ti nuk je në balotazh. Ervis, publiku nga shtëpia, ka vendosur për ty që nuk je në balotazh. Suada, je në balotazh. Silvana, nuk je në balotazh. Verolda, votimi i publikut nga shtëpia sonte të çon në balotazh. Verolda. Matilda, je në balotazh. Automatikisht Omeri e kupton vetë që nuk është në balotazh. Si që jo kam thënë në fillim, sot kanë filluar të funksionojnë tre regullat të reja. Pra, edhe banorët që do të shkojnë ka fazin e ndrysh kur janë pjesë e lojës, por edhe personat që janë në balotazh, pra konkretisht Suada, Matilda dhe Berolda, do të futën në dhomën e sekreteve dhe do të japin votën e tyre për personin që dëshiron që të lërë përfundimisht lojën. Më duhet ta theksoj këtë. Po e filloj me Gerin të parin. Geri, të lutem, shko në dhomën e sekretet. Tëm Berolda dali. Matilda. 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 Më vjen keq, por Matilda. Berolda, vetëm për faktin, sepse është nxituar disa herë. Matilda. Verolda. Po. Banorët e kafazit art kanë vendosur për ty të vazhdosh lojën kafazin e ndryshkur. Matilda. Po. Banorët e tjerë të shtëpisë kanë vendosur për ty të lësh përfundimisht lojën në shtëpinë e kafazit art. Matilda, të lutem, përshëndetu me banorët e tjerë, sepse duhet që të lësh shtëpinë. Ndërkohë për bagazhet mendojmë ne mos kemi rak. Voglio trovare senso tante cose. Anche se tante cose un senso non ce l'ha. Banor? Po, po. Tani më duhet që ti them Berordës edhe Suadës të përshëndeten me ju, pasi i pret një traktor aty poshtë shtëpinë. E galofshi mirë, po fshi që?
Mos na harroni na përshëndesni Darke. Çakite? Ai çakite. Prit një çakë. Tualetë xhonat mos harroni. Shohim banoret tona të cilat sapo kanë dalë nga dera e shtëpisë Kafazit të Artë, shoqërohen nga vajza jonë simpatike Ana. Do t'ju duhet që t'i heqin këpucët e tyre ose sandalet e bukura që kanë veshur. Ah!